Sot jemi në një blok eksperimental tek një nga kompanitë më të mira, Alba Set. Bashkë me ekipin e vet janë tre agronom të ri. Që janë gjitha hibridet e reja që do të futen në fushë të gjerë, prodhim të gjerë. Pjalmimi bëhet me bletë. Po Gëzim, këtu janë gjithë hibridet e reja, Gjithë hibridet e reja. që do shpërndahen pastaj në të gjithë. Ne testojmë, po gjetëm ndonjë të mirë, do e ofrojmë popullit. Po s'gjetëm, lufta jonë vazhdon. Këtu bëhet pjalmimi këtyre bëhet me bletë dhe Pjalmimi me bletë, me feromone për tutën, pra bravo. realizohet 50-60% lufta biologjike, jo 100%. Kanë kontributin edhe gaz sufa dhe... Të dy specialistët, e thash të dy specialistët e juaj. Kështu është kur e, zbatohet standardi evropian. Mirë, ju uroj gjithë mirat. Ka fillu ky fenomen prapë. Opa, gjeti tjetrën, si të